1528 maturon në Shkodër të ndarë në 7 qëndra ju në shtruan provime të matematikës. Për administrimin e ti u angazhuan 168 mësues, dërsa procesi u monitorua edhe nga 7 përfaqësues të Ministrisë së Arsimit. Ajo që ka ne mund themi është që menaxhimi ka qenë perfekt dhe nga vlerësimet që i është bërë nga ministria në të tre provimet, pasi bëhet një analizë pas çdo provimi, Shkodra ka qenë me rezultate shumë të kënaqshme sa i takon menaxhimit. Super, si është i lehtë të tana? Mirë më duk, kam investu sepse kam mësu edhe kam kushtu kohën time, kështu që urej që të më shpërblehet. Provimi më duk është shumë i mirë, ishte mesatar. Ta shofim notën. Në Korçë, provimi të tretë të maturës ju nënshtruan rreth 2000 nxënës. Provi matematike që a mund të presim, sigurisht që përgjysmë mund tjetë pak më i vështirë, po unë them se ishte mesatar dhe i përmbushte do me dhe gjitha kushtet për çfarë do lloj nivel nxënësish. Të drejtën ishte vetëm një ushtrim që mund të ndihej pak më shumë vështirë si tek të tjerët, nëse gjithë të tjerët ishin të realizueshëm. Edhe pse ky është provimi i tretë që i nënshtrohen, sërish maturantët në Kukës thanë se e përjetuan me emocione. I kemi marrë pak me stres, të i pari më shumë, se nuk e dishim si funksionon, po mirë. Nuk ishin të vështira, po tensioni nuk në lenu për që ndru atë sa duhet, sa mund të kishim dalë mirë me një provim shkollë. Edhe ky provim në Gjirokastër kaloi i qetë, ndërkohë që testi u vlerësuai nivelit mesatar. Për mua provimi që i thjesht dhe mesatar, nuk ishte nivel shumë i vështirë, nuk ishte ndonjë ushtrim që nuk e bëra. Naturisht, vështirësinë më të madhe e kishte pjesa e gjeometrisë, me gjithë këtë besoj se do të kemë dalë mirë. Matura shtetërore do të përmbyllet me provimin e lëndëve me zgjedhje më 24 qershor.